punëtorët e sektorit privat brenda një viti humbin 1.050 milion euro trust, që ato mjete shkojnë në gjepin e themi të pronarët kompanive, bashkë me pushtetarët, se të pronarët të kompanive nuk guxojnë në këtë gjendje të lënë mbi 50% të punëtorët të sektorit privat pa kontrata pune. Por megjithatë, domthonë bashkëpunimi i organeve gjese me pronarët e kompanive dhe me shtetin e ka bërë që punëtorët e sektorit privat të humbin mbi 50 milion euro, që tash e kemi thonë ndoshta është do të shpërfaqet mllëfi i punëtorëve sepse ata nuk e kanë ditë që kanë punuar ndoshta me vite të tëra dhe në llogaritë e tyre nuk do të ketë asgjë. Tek tash do të dalin po them simptomet e reflektimit ndaj pronarëve të kompanive që i kanë kështërdorë fuqinë punëtore. Pas kërkesës sonë për pagesën shtesës e pagesën në mënyrë simbolike që është janë paguar mjekë në bazë vendimit të qeverisë Kosovës, si mas një kriteri që mjekët janë paguar 250 euro, infermierët 150 dhe të tjerët ose stafi i mbështetës, neve pas asaj që na kanë konfirmuar se do të jemi pjesë përbërëse e stafit të mbështetës, pas disa ditësh definitivisht doli se ne nuk do të na paguajnë. Nesër nga ora 7 në të gjitha institucionet publike ku kryen shërbime punëtorët e sektorit privat, që nga nesër në ora 7 do të jemi në grevë dhe na vjen keq që kemi ardhur deri te ky vendim. Në grevë do të marrin pjesë të gjitha spitalet regjionale që kanë punëtorë të sektorit privat dhe ambullantët dhe qendrat e mbështetjes familjare. Në këtë grevë, në farë forme, nuk do të jetë vetëm qendra klinike universitare e Kosovës, sepse këta punëtorë kanë bërë thyrjen e protestës të javës që lan pas dhe ne tani nuk dom që në farë forme të ata të jenë pjesë përbërëse jone, sepse kanë thyer qëndrimet sindikale dhe në moment kur një shoqatë sindikale thënë qëndrimit, atër në njërë automatike prej ne përjashtohen, që do të thotë definitivisht në gjithë vendin me përjashtim të QKUK-s, të gjitha spitalet, të gjitha ambullantat, të gjitha qendrat familjare, do të futen në grevë.